E dona, se është situata aktualisht në këtë pikë kufitare? Po, Valbona, atëherë mund t'ju konfirmojmë që aktualisht në pikën kufitare të dheu i bardhë, kontrollet dhe kalimi i qytetarëve andeje këndej kufirit që ndonë shtetin e Kosovës me shtetin sërb, po vazhdojnë normalisht, ndërkohë që paradite nga ora 8 e mëngjesit edhe qytetarë shqiptarë të Kosovës, Luginës e Prësheves, por edhe mërgjimtarë janë përballur me ndalje deri në 8 orë në këtë pikë kufitare, pa ndonjë arsye. Kanë qenë rreth 8 vetura, të cilat kanë targat Republikës së Kosovës, targat Luginës së Prishtinës dhe targat shteteve të ndryshme në për cilat jetojnë në Bashkimin Evropian shqiptarët e Kosovës që janë ndaluar nga policia kufitare këtu te dheu i bardhë, policia kufitare sërbe, të cilve ju kanë marrë dokumentet personale, ndërkohë që po ashtu janë marrë në pyetje për atë se ku punojnë, çfarë bëjnë, kush janë, ku po shkojnë dhe cila është arsyeja e këtyre vizitave që po i bëjnë andej e këndej kufirit. Pa ndonjë arsye tjetër, ata kanë pritur më shumë se 8 orë në këtë pikë kufitare për t'i marrë pastaj tek pas orës 16:30 dokumentet e tyre dhe për të vazhduar lirshëm rrugën për në brendit Kosovës. Në mesin e këtyre qytetarëve, Valbona, ka qenë edhe një student nga Lugina e Prësheves që po ashtu është mbajtur i ndaluar dhe një police e Kosovës që dje ka shkuar për vizitë në familjen e saj në Bujanos, ndërkohë që sot ka provuar të hyjë në teritorin e Republikës së Kosovës. Ajo i ka thënë RTK se ata e kanë marrë në deklaratë, ndërkohë që pastaj të fundit e kanë liruar këtë police me 8 vetura të tjera të cilat janë liruar nga kjo pikë. Ndërkohë që kemi parë shumë pak lëvizje të qytetarëve me targa të Republikës, ishte pikrisht deputeti shqiptar Shaip Kamberi që ka shkruar pak më herët se Serbia nuk po i lë të hyjnë në Kosovë as të rinj shqiptar nga Bujanoci. Keni informacionet tila dhe a keni arritur të bisedoni me ndonjërin prej tyre? Po, bëhet fjalë nga informacionet që kam siguruar këtu në pikën kufitare të dheu i bardhë nga policët shqiptar të Kosovës, bëhet fjalë për një student që po ashtu është mbajtur për 8 orë ndaluar këtu, një student nga Lugina e Prësheves që kryen studimet në Universitetin e Prishtinës. Bëhet fjalë pikërisht për këtë student për cilin ka reaguar deputeti shqiptar Shaip Kamberi, por edhe për qytetarë të tjerë, përfshirë edhe policën e Kosovës që po ashtu është mbajtur e fundit nga lista e atyre personave që kanë qenë të ndaluar dhe kanë pritur gjatë gjithë ditë këtu në pikën kufitare të dheu i bardhë, e cila i tha po ashtu RTK-s se ka dhënë një deklaratë për policinë kufitare sërbe për arsyet e vizitës së saj në Bujanot gjatë ditës së sotme, ndërkohë që qytetarët kosovar me targa RKS po shmangin këtë pikë kalim kufitar, ashtu siç kanë uzuar edhe autoritetet në Prishtinë. Po, Edona, do të shkojmë tani nga dheu i bardhë